الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير داع إلى ربه بالحكمة والموعظة الحسنة، فكنا بفضله خير أمة أخرجت للناس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. Falënderimi i takon Allahut të gjellëshanuhu, kryusit absolut të gjithësisë, atë adhurojmë, atë i mbështetemi, prej ti kërkojmë pranimin në adhurimit tonë, faljen e gabimeve tona, dhe të kajmë mbështetemi sepse nuk kemi kund tjetër pos ti të kërkojmë ndihmë dhe mbrojtje. Dëshmoj dhe deklaroj që Allahu është një, është i vetëm në sundim dhe i pashoqë, është krijues absolut i të gjithave dhe gjithçka që ndodh dhe zhvillohet sipas caktimit të Tij. Dëshmitë të sinqertë bëjmë birovin e Tij Muhammedin të birin Abdullahut dhe Aminës, të cilin Allahu xhallashanuhu e bëri vule pejgamberis, i a dërgoi gjithësisë mbar ndërges kjo që erdhi tek ne për plot këshill, urtësi dhe mençuri, cilësi këto të cilat kushdo që i përçafon i mundëson vëtë vetës së ti që të jetë në mesin e ummetit më të dashur të Allahu Gjellëshan. Salavatet, selamet, vekimet të Allahut për shëndetjet tona, qofshin të drejtuar a gjithherë mbi shpirtin e bekuar të zëtërijut tonë Muhammed Mustafa Salehi Salam, të familës së ti, të shokëve të ti, të atyre të cilët thrasin si pastirje së ti dhe të mbi mbar ata të cilët jetën e tyre e stolisin në zbukurojnë si pasionetit të ti deri sa të ketë natë dhe ditë në këtë gjithësi. Të ndërshën besimtar, pejgamberi alaihi salatu wasalam thot, kullukum ra'in, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Çdo kush nga ju është bari, është çoban, që kujdeset për tufën e tij. Dhe çdo njeri prej jush ka këtë përgjegjësi me atë me të cilën është i ngarkuar për të kujdesur. S'ka dyshim që ditët që po jetojmë dhe situata që na ka kaplua është një prej gjendjeve e cila don seriozitet dhe trajtim të sinqert, të mirëfillt dhe kujdes të veçantë për t'i dalë në ndihmë dhe në mbrojtje vetvetes, familjes, shoqërisë, vendit, shtetit, po pse jo edhe njerëzimit në tërsi. Jeta është sprovë. Shpeshherë na sfidon me vështirësitë e saj për të matë korrektësinë dhe për të matë angazhimin dhe preokupimin tonë në trajtimin e çështjes që ajo sjell tek ne. Luftrat gjithandej në përbot zhvillohen, ne i marrim lajmet, i dëgjojmë ato, i lexojmë ato, dhe përfundon storia, përfundon tregimi, ndodhia. Por kjo situatë ka bërë që të gjitha të tjera të harrohen dhe njerëzit gjithandej në përbot, të preokupohen me pandeminë, me këtë virus, që me ngjezën mbrëmje nuk gjenë dot prej lajmeve tjera përpos se kaq të infektuar, kaq të vdekur, kaq të shëruar, dhe për masat e zhvillimit që kjo epidemi i sjell tek ne. Prandaj ne duhet jemi falëndërues të madhit Zot,
që në gjitha situatat dhe rrethana që na krijohen, shëriati islam ka rrugdalje dhe ka zgjidhje që besimtarët të jenë të mbrojtur, të ruajtur, dhe që mos të jenë të mangët nga adhurimi i të madhit Zot. Prandaj kujdesi për vetveten është borxh, obligim i domosdoshëm për ta ruajtur shëndetin. Sepse përmes ruajtjes së shëndetit ruhet edhe ekonomia, ruhet edhe qetësia dhe vije stabiliteti. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin që tham më parë, thotë çdo kush prej juve është bari, është çoban, duhet të kujdeset për atë që është i ngarkuar për të kujdesur. Fjala vije bariu në kullota atje në bjeshkë, do të kujdeset për tufën e tij, për t'i kullotur dhe për mos t'ia rrëmbyer ndonjë dele ose ndonjë bakti, ujku apo ariu apo dikush tjetër. Imami i xhamis do të kujdeset për xhamatin, për rregullin, udhëzimet, instruksionet dhe të gjitha të tjera që i përkasin atij. I zoti shtëpisë duhet të kujdeset për shtëpinë e tij, për familjen e tij, për ushqimin, veshmbathjen dhe për të gjitha të tjera që shtëpia i don. Bashortja, femra, gruaja do të kujdeset për përgjësit e saj që ka në shtëpinë e burrit, për trujt nderin, pasurin, kujdesin dhe gjithat e tjerat që janë në kompetencë të saj, që do të thotë se gjdo kush nga ne, qoftë hoxha, qoftë doktori, qoftë inxhinieri, qoftë agronomi, qoftë ekonomi, qoftë ai tjetri apo ky tjetri, gjithkush ka përgjegjësi dhe të gjithë jemi të thirrur që me i dhon hakun punës për të cilën kemi marr amanetin dhe jemi ngarkuar që me atë punë t'i shërbejmë vetvetes dhe të tjerë. Natyrisht falenderojmë të madhin Zot që dhe në këto rrethana ne e adhurojmë atë dhe kërkojmë në vazhdimësi prej ti që të na i falë gabimet, gjunahat, mëkatet, duke i thonë, o Allah, ti je një, vetëm dhe i pashoq. Ne nuk kemi tjetër uzdaj për posë madhëri sate dhe ne jemi ata që kemi gabuar. Andaj, falë në neve, o Allah, mshiro në neve. Largo këtë të keqe nga ne, largo këtë të keqe nga njerëzimi, dhe jep në shtigjet e udhëtimit të lirë dhe të qetë dhe mundëso që adhurimi ynë akoma të jetë më i madh, më i fuqishëm dhe më i sinqertë karshi teje. Prandaj përfillja e rregullave e këshillave është domosdoshmëri e çdo njerit prej neve. Jo se i bëjmë nderin dikujt pse e kemi përfill urdhrin apo këshilla. I bëjmë nderin vetvetes edhe dini ton islam që i përkasim e që jemi musliman, sepse feja islama është feja rregullave e parimeve, feja e dominimit e kulturës dhe civilizimit vetanak shpirtëror të njeriut, që e ka të lidhur thjesht dhe ngusht vetëm me krijuesin fuqiplot. Dhe e din se çdo vepër që bën, çdo punë që zhvillon e kryen për hir të Allahut xhallashanuhu. Prandaj puna që kryhet për hir të Allahut xhallashanuhu do të merr sevapet prej madhrisë të madhit Zot. Sikurse në anën tjetër, puna apo urdhri që kryhet për hir të frikës se do ta hash xhobën, dënimin. Kur e di se do të dënohesh 150-200 euro, ti nuk e bën atë vepër të ligë, sepse të pret dënimi. Dhe ruhësh. E ruën vetë vetën tënde dhe ruën para tua. Po kur punën e bën për Allahun dhe i mbështetesh atij,
Këtë punë e bën për vetë vetën tënde, për shpirtin tënd, për familjen tënde, për rrethin tënd të gjerë social, shoqëror. Dhe natyrisht, sevapët janë të pashmangshme që do t'i marrësh nga i Madhi Zot mbrojtje dhe si harish në këtë botë, po në veçanti në ditën e gjykimit. Prandaj besimtarët e ndershëm, edhe në këto pozicione që jemi, të ndara për të shkëputur në reshta, në masat e zbatimit të një regullit të veçant që më parë nuk e kemi ditur, nuk e kemi njohur, dhe në një situatë që dhasht i Madhi Zot përfundoi një ditë më parë, duhet jemi të kujdesshëm me vetveten tonë, me fjalit, fjalorin, me përshëndetjet tona, dhe në veçanti me ndihmën dhe kujdesin për njëri tjetrin, qoftë shpirtëror, qoftë moral, qoftë material. Dhe në ditët tona të sotshme, mës shumëti që povrehet mangësia ose lodhja njerëzve është ana materiale. Kështu që këshillohen besimtarët që në vetveten e tyre të jenë të kujdesshëm dhe sa herë që i jepet mundësia dhe kanë forcë për të ndihmuar ata që janë nevojtar, le ta zgjasin dorën e tyre. Le të kujdesen kompanit, firmat, si përmarjet për punëtorët e tyre. Le të kujdesen zotrinjet pashtu për punëtorët e tyre, për argatet e tyre që punojnë. Le të kujdesemi të gjithë për njëri tjetrin, ma ato që posedojmë, sepse kjo situatë kalon dhe kur ne këtë kujdese bëjmë, nuk bëjmë asgjë tjetër për posë se sjellim mirësi për vetë vetën tonë, si pas asaj që transmetohet se një njeri në këtë jetë është kujdesur vazhdimisht për punëtorët e tij, për fuqinë punëtore që kanë punuar tek ai. Ju ka dhënë hakun dhe ndonjë ndihmës dhe ndonjë sadaka më tepër se sa që e kanë patur të regjistruar për ta marrë. Thjesht e ka bërë nga modestia. Po transmetohet që në ditën e gjykimit ky njeri kur pyetet se çfarë ka prej mirësive të tija, i gjori apo i shkreti që themi neve, thot nuk kam mirësi të bollëkshme, nuk kam mirësi të mjaftueshme që kam bërë ndonjë vepër të mirë në jetën time, që sot kërkoj një shpërblim, një mirënjohje nga i Madhi Zot. Allahu Gjellëshanuhu u thot me laqeve, angjujve, ky njeri në sipërfaqen e tokës ka dhënë kontributin e tij, lëmoshën e tij, sadakan e tij, kujdesin e tij mbi punëtorët e tij. Prandaj shtonja mirësit dhe plotësonja të gjitha ato vakume që këti njeriu i kanë mbetur në jetë. Prandaj mirësia është e që na pret ne që ne ta punojmë për Allah, se na kthehet në ditën e gjykimit, po na kthehet edhe në këtë botë. Prandaj nuk duhet kursyer nga angazhimi në këtë drejtim që ne t'i dalim Zot vetvetes me kujdesin ton, me fjalën e mirë, me këshillën e mirë, duke lënë urrejtjet, smirën, xhelozinë, duke lënë shpifjet, akuzat, sharjet, fyerjet, ofendimet, dhe duke i dhënë krahun njëri tjetrit, që më shumë ti sot si popull dhe si njerëz të këtij nën qielli kemi nevojë për një gjë të tillë, sepse ju po e shihni që gjithandej, qoftë nga politika, qoftë nga ekonomia, qoftë nga rruga, qoftë nga qarshia, se sa urrejtje dhe sa inate dhe sa fjalë të tilla të vrazhda, çfaqen për njëri tjetrin duke akuzuar gjithkusht gjithkënd. Dhe përderisa unë të akuzoj ty dhe ti mu dhe ai tjetri atë dhe ai tjetri atë, kush mbetet i mirë tek ne? Askush. Prandaj për më së mëra në këtë graskë, përgjësin që kemi, e kemi atë që t'jemi të kujdesshëm edhe në fjalor, edhe në sjellje, edhe në bamirësi. Ne mos hiq më shumë që mund të bëjmë diçka në këtë drejtim,
është edhe ajo që pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, edhe buzëqeshja, simpatia jote, ka shiftyrës së vllau tënd është sadaka. Në mos mundsh asgjë për të bërë, për të raskapiturin, për të lodhurin, për vafnjakun, për fukaran, për të gjorin, për të shkretin, për të smurin, paktën bënë një lutje të mirë. Jepe një buzëqeshje të këndshme, që të kuptoj ajë se shpirti ytë është me shpirtin e ti. Dhe kjo është një sadaka që gjdo kush nga ne e posedon, pra ndaj ftohemi që në këto situata dhe këto gjendjet e arzakonshme, që veprimtarin tonë, fjalorin tonë, buzëqeshjen tonë në të mirë, ta shpërndajmë dhe ta ofrojmë njëri tjetrin në mbrojtje të asaj që na bën të gëzuar dhe të lumtur dhe të shpëtuar nga pandemia një herë për gjithmonë. E lusim të madhin Zot që këtë të keqe nga këtë tokë, nga popullim, nga muslimanët në tërsi dhe nga njerëzit në përgjithësi ta largoj prej nesh dhe ne t'i kthehemi asaj që jeta e don dhe ne mund të veprojmë në udhimin tonë drejt ibadeteve të panumërta, që ja drejtojmë Allahut xhallashanuhu e të presim shpërblimin e tij në ditën e gjykimit inshallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.